Zbërthimi i bisedave në aplikacionin Skype po zbulon se dëshmitarve të përkërori së posaqme spak përfshirë këtu dhe të penduar kryesor në dumanin, nuk janë të rëguar të sinqert në dëshmi në dosin hetimore metamorfoza, ku u godit grupi kriminali Bahaj barit në shkoder dhe dosin e dytë, ku spak goditi grupin e rvin matës, protagonist në sigurimin e mjeteve për të kryer vrasje në formën e grupit të strukturuar kriminal dhe lëzën në redindumani. Ora News ka mësuar se në rastin e pari penduar i spak në redin dumani është përfshirë duke lidur marveshje për të kryer krime me Bardhyl Mavraj, Alias Bajri dhe Behar Bajrin. Ndërsa në rastin e dytë, dumani ka lidur marveshje me Bujar Gërmizin dhe Sander Bahon, Alias Sakati, për të vrar lukëzim mashën dhe një biznesmen në dërtimin në qytetin e lejës. Madje në disa raste, Gërmizi ka qenë njeriu që kanë dimuar dumanin të hyde të dalë pa probleme në pikën e kalimit kufitar morin, gjatë periudhës kur kërkojnë nga policia. Këto biseda që janë administruar nga spak për mes dy letër porosive franceze dhe belge, kanë të reguar se jo të gjitha krimet dhe planet për të kryer vrasjen, janë të reguar nga i panderuri i prokuroris Nure Dumani. Në dosje delë se Nure Dumani nuk ka të reguar personat të tjerë, që si që delë në skaj, ka lidur marveshe për të kryer vrasjen e biznesmenit Lulzi Masha. Për këtë një gjarje spak në bas të dëshmis që ka dhe Dumani, ka proceduar vetëm skerdi tasin e Henriko Hoxhen, Suel Qeles dhe Nuredin Dumani si autor të dyshuar të tentativës së vrasi së biznesmenit. Dërsa në bisetat e zhvilluara në Sky, Nuredin Dumani dilë se flet për këtë vrasi me Bujar Gërmisi dhe Aleksandr Bahon Alia Sakatin. Madje Bao e viziton dhe në Kosovë, me qëllimin e vetëm për të diskutuar rrëdhë vrasi së Luzi Mashës. Në këto kushte, Dumani rezikon të humbë statusin e bashkëpuntorit njësoj si që humbën në muajnë që është shorë korik 2023, dy të penduarit e tjerë, Henrik Hoxaj dhe Klevis Allah.